Në Spitalin Rajonal të Shkodrës, kabineti I hemodinamikës I ka tashmë kapacitetet në mjek dhe aparatura që të realizojë deri në 100 ndërhyrje të rasteve me infarkt akut të miokardit. Një gjë të tillë bën të ditur për RTSH Shkodra, shefi I kardiologjisë pranë Spitalit Rajonal Shkodër Edi Smajlaj, sipas të cilit për herë të parë ka nisur të jepet zgjidhje këtyre rasteve të paraqitura në Shkodër, pa patur nevojë që të trajtohen në Tiranë. Si rezultat edhe I mirë funksionimit të gjithë stafit dhe gjithë strukturës, është bërë mundur dhe trajtimi infarktit akut të miokardit, që është një gjë, domethënë një risi dhe një mundësi shumë e madhe për pacientët tonë që të gjejnë zgjidhje në Shkodër dhe të gjejnë zgjidhje shpejt. Mjeku Smajlaj thotë se në 6 mujorin e parë të këtij viti janë realizuar me sukses 21 rastet e para. Infarkti akut është një situatë emergjente e cila mbar në vetvete një rrezik shumë të lartë dhe normalisht është një ndërhyrje që duhet të kryhet në qendra të specializuara, por rastet të paraqitura kohët e fundit janë zgjidhur këto. Pa pas nevojë për trajtuar ose për të zhvendosur drejt Tiranës. Ky numër ka qenë rreth 21 raste brenda 6 mujorit të parë, pra duke filluar nga janari deri sot. Tashmë plotësimi I stafit me mjek të rinj dhe aparatura bashkohore ofron mundësinë që përgjatë vitit në kabinetin e hemodinamikës të realizohen deri në 100 ndërhyrje, thekson mjeku Smajlaj. Në Shkodër, pra numri I infarkt akut është rreth 100 pra për një vit, kjo bazuar në statistikat e disa viteve më radh, pra të aktivitetit të punës tonë të përditshëm. Mendoj që plotësimi I stafit, mendoj që jep mundësi ose I shton mundësi për zgjidhjen e problemit dhe për zgjidhjen e këtyre situatave pranë spitalit tonë. Në kabinetin e hemodinamikës në Spitalin Rajonal Shkodër, për herë të parë ka nisur të jepet zgjidhje infarkteve akute të miokardit. Sëmundjet e zemrës, duke përfshirë dhe infarktin akut të miokardit, mbeten shkaku kryesor I vdekjeve, por si mund ta kuptojmë dhe cilat janë format e shfaqjes së infarktit të miokardit? Përgjithsisht simptomat e shfaqjes së këtij infarkti janë dhimbja krahërorit e shoqëruar me vështirësi në frymëmarrje, djersitje e tepruar dhe të përzierë. Dhimbja krahërorit mund të përshkruhet si shtrëngim, rëndim, presion ose si dhimbje tipike.